Ky përvjetori i kongresit, përveç atyne që i thajtë ti, me qenë se ishë vetë jubilar, në ndihmoj shumë se pati shumë artikuj, pati shumë shkrime, pati shumë i madhe i vogël folën diçka. Edhe neve si gjuhtarë që i, e shojmë edhe praktika në vështrimit sociolinguistikë që është tjenë, në dha shumë material për me studiu. Kryesoria që doli në pahë prej krejtë debateve, është një falloj uh, përvijimi i qartë i një vije në darse, dërmjet njëzve që standardin e dun të ngrim, edhe njëzve që dun një falloj reforme, po që jo shumë herë kanë të qartë se cila du të me qenë reforma, po që pak në e kanë të qartë me standardin. E, kjo si material që na u dha, është shumë i mirë për me në tash me studimet e matejshme, edhe me e hullumtu pak matutja atë vinë, se adi për mu mere një tansi edhe imaginoje një vi që i shkon mes për mes, ajo vija mes për mes që i shkon duke të si kur përndonë në dy gjysma, po vija vetë, vetë vija, ku është të cida gjys? Vija edhe i ndonë edhe i bashkon, e jetimi në për atë vi për mu është shumë më rëndësi, sepse atë herë e shë që po përputhën interesat, edhe të një në spalj, edhe të tjetërës. Ndër kritikat shumë të matë mirët, të zamë që lecëzum ishin e, fakti që standardi nuk po muru, nuk po arrin me i mbullu të gjitha ato fushat e ligjerimit që i ka pas mbullu dikur. Edhe këtë për si Shqiptar, sidomos këtu në Kosovë ka shumë ma të qartë edhe ka nisë edhe në Shqipëri këj realitet me, me dëpërtu. Fjalla vjen dikur në kone komunizmit mas 72-shit me vendimet që i mori e qeveria vitin tjetër që me zbatu standardin në gjdo cep të krimë të aris. Gjithë shka që u ishë si gjuhë populore për shambull ose si gjuhë e personazheve që ishin të shënjume një farë mënyre si negativisht, ose edhe si shtres atulta, beti me u komuniku në për një gjuhë ndryshe, te kankët populore, te filma, te kështu, mirë po gjithë shka tjetër u realizu veç në përstandart, tu përfshi shikangën, teatrin, filmin, gjdo loj komunikimi publik. Sot, sidomos në Kosovë, në Kosovë mund është me pa Gjuha e reklamave, për shambullë, është të qliru krejt prej nevojës për me komuniku në standard. Se biznesi dërnë me dëpërtute tregu edhe dërnë ati që për i flet me i folë sama drejt për drejt. Teatri është të qliru krejt prej nevojës për me komuniku në një varietet standard, se të thjesht atë lojën aty dush me besu për sama të vërtetë filmi, për mos më fol. Nëse filmi para një realitet të luftës në Kosovë, nuk ka nevojë kurrë më shku të do ta di komizma që im kemi pas më një herë mas luftës me do filma me pretendime për më para luftën. Ë Konga, kështu. letërsia, oh. letërsia, do me thonë njerëzit janë të e kuptu që jo gjdo fush të jetës duhet me embullu standardi.